para publike me pushtetin lokal, duke mos patur kontrol, duke mos qenë opozita aty të paktën si një sy vigjilent dhe si një dorë ose dik bllokuese, janë shpërthyer të gjitha fondet e mundshme duke dhënë prokurime e tendera dhe kjo ka çuar në një degradim të qeverisjes së pushtetit vendor. Dhe unë nuk e di se çfarë sjellje dhe qasje politike do të ketë Edi Rama ditën e shtunë në mbledhjen e kryesisë, por një gjë e di mirë dhe duhet thënë publikisht që kjo shport kryebashkiakësh nuk e nderon Partinë Socialiste për këto vite që kanë qeverisur pa prezencën e opozitës, por e turpron. Faktet po e tregojnë, jo se është një perceptim, është një realitet. Kontrolli i lartë i shtetit ka dosje pa fund me shpërdorimet e miliona eurove nga këta që s'mundi quaj pushtetar, po mundi quaj pashallar, në fakt, të zonave ku kontrollojnë atë pushtetin e tyre lokal. 2 milion një ujësielës, 3 milion një ujësielës, 1 milion një shkoll, euro po flasin, se s'po flasin për legët vjetra, kështu që kanë bërë kërdin me sa kanë padur mundësi. Tani, në qovë se ty të shkojnë kryebashkiakët në SPAK, ti do i rikandidosh këta prap. Në qovë se ti i keme pikpyetje këta, ti janë thirur, qovë dhe për DNI. Pra në qovë se këta kanë padur zyrtar nën vete, që janë marrë me prokurime, me drejtori juridik, ku dëgjon drejtor ose drejtorët e ndërmarrjeve në varësi dhe kanë qenë pa DNI kryetarët e bashkive, po sigurisht që kanë patur DNI. Veliaj, Llatjan dhe Subashin, tre njerëz janë këtu. Po them, tani kryesor. Ta të tre ai do i mbroj se do i mbroj politikisht se i bjen kredoja politike dhe këtu do i mbroj, po ai ka edhe këta bashkive të vogla që kanë këta ne themi si thon asaj ujku ujku po çakalli bën nami. Me poezitë që bën Tërmet Peçi për Ramën, kush ta heqë? S'ka ku ta heqë. Ore në çfarë poezi sa bën ai? Nëse s'ka vjedh Tërmeti, le të mos ta heqë. Po ajo ajo më mjafton atë, ajo polifonia që bën pra atë s'ka nevojë që për të kuptuar si qeverisa ndër Tërmet. Bën poezi për Ramën, ka kapur variantin që do fusim ca gra, domethënë grat janë më të besueshme. Do flasim për listën e njerëzve që kanë shkuar në kemi një listë për kryebashkiakët e arrestuar, të hetuar apo ata që pyetën në SPAK, kemi çështje. Po kjo është thelbi i çështjes. Në fakt ka shumë rikonfirmime.